shkoj të ndërruar në studio, kam inxhinierin Saubeh Mehmeti, shefi policisë komunale të Ulqinit. Sigurisht edhe ju jeni të interesuar me preokupimet bukur të mëdha gjatë këtyre ditës kur është në jehonin më të lartë stina turistike këtu te ne. Përshëndetje Saubeh. Përshëndetje, gjithashtu ju përshëndes. Dhe sigurisht që dikasteri juaj ka shumë punë, është ndoshta njëri prej shërbimeve më të angazhuara këto ditë. Ç'është vërteta, jo vetëm këto ditë, por gjithmonë gjatë gjithë kohës së stinëve të vitit, ne kemi obligime, të cilat nuk na shkarkojnë edhe nga përgjegjësia, edhe nga ndoshta edhe nga stina e verës. Përkundrazi, tani mund të themi që jemi më të ngarkuar, sepse kemi të bëjmë me një shërbim i cili duhet të funksionoj 24 orë, nëse mund shprehem kështu, pavarësisht që deri në orën 2 kemi ato kompetencat e aktivitetit tonë të pasnatës, kuptohet, deri në orët e herët e të mëngjesit. Megjithatë, sa i përket unë duhet ta bëj një hyrje të shkurtër të gjitha aktiviteteve që kemi pasur gjatë kësaj kohe, kësaj periudhe të sezonit turistik, dhe mund të konstatoj me kënaqësi që kemi kaluar një sezon shumë të begat, si nga ana e parregullsive, që do të thotë që nuk kemi pasur parregullsi të përmasave të gjëra, ku do të mund të shkakton të ndonjë kolaps në qytetin tonë, që nga ana qarkullueshmërisë së lirë të rrugëve, por edhe të ushtrimit të aktiviteteve të paligjshme kemi arritur që ta minimizojmë deri në këtë periudhë. Megjithatë, më duhet të them edhe diçka tjetër, që duke i falendruar të gjithë mysafirët, të cilët kanë kaluar pushimet në qytetin tonë, nuk kemi konstatuar asnjë parregullsi ose ndonjë problem i cili do të ose incident që do të duhej të ndërhynim ne si polici komunale. Përkundrazi, kemi gjetur një bashkëpunim të jashtëzakonshëm edhe me qytetarët, edhe me mysafirët, por duhet të them në një farë mase jo aq të pëlqyeshme, edhe me qytetarët e Ulqinit, të cilët edhe ofrojnë shërbime, por edhe të cilët neve duhet na trajtojnë si bashkëpunëtor e jo sikur diçka që duam t'i pengojmë në aktivitetin e tyre. Megjithatë, unë nëse bëjmë një rekapitulim të gjithë aktivitetit tonë, me kënaqësi edhe njëherë e potencoj që ky vit ka qenë shumë i organizuar, më mirë i organizuar nga viti i kaluar, edhe në aspektin e vjeljeve të mjeteve financiare nga objektet e përkohshme, që është kompetencë e jona, dhe më duhet ta potencoj këto që kemi arritur ta realizojmë planifikimin si pas bugjetit, diku në vlerë në mbi 104%. Që do të thotë kjo nuk duhet të vetë knaqemi, se ne e kemi programin për para vetës dhe mbetet edhe një pjesë e konsiderueshme, diku edhe 40% të programit të realizohet, që kemi kohën e mjaftueshme në dispozicion që deri në edhe këto dy muaj e gjysmë besoj që do të realizojmë edhe këtë pjesë të aktivitetit tonë. Pra, në përgjithësi, edhe njëherë mund të them që gjatë kësaj periudhe ne si polici komunale nuk kemi pasur vërejtje të theksuara në shërbimet tona edhe në vështirësinë ose të çrregullimit të një normaliteti në qytetin tonë, me përjashtime ku vërejtjet më të mëdha i kemi pas sa i përket parkingjeve, sepse hapësirat për parkingje janë shumë të vogla në krahasim me nevojat që paraqiten qytetin tonë. Atëherë kemi pas edhe vërejtjen nga qytetarët e ndryshme, ndoshta edhe nga mysafirët, sa i përket muzikës në intensitet më të lartë. Përndryshe, unë me kënaqësi edhe një herë them që gjatë gjithë kësaj periudhe çdo gjë ka qenë në një normalitet të pëlqyeshëm. Jo, më herët e tha që puna juaj, të mos e quaj 24 orë, po në fakt aty afër është, deri në orën e hershme të mëngjesit, pikërisht në orën e 2, jo ekspeditat i organizoni si shërbim, a keni një bashkëpunim edhe policinë e shtetit të Malizi, shërbimin e Ulqinit?
Çështë e vërteta, këtu kemi edhe disa anomali, ose nëse mund të them, edhe infrastruktura ligjore nuk është e përshtatshme që një shërbim mund të funksionoj për eliminimin e një dukurie negative që në ndodhë në qytetin tonë, jo vetëm qytetin tonë, por në tërë malin e zi, për faktin që duhet të angazhohen të gjitha strukturat, edhe në nivel shtetëror, edhe lokal, për ta eliminuar një dukuri, që kjo të merë kohë, mund edhe nga një herë, ndoshta në pamundësi që të sinkronizojmë, të koordinojmë punet, kemi ato parregullsi që vazhdojnë edhe na përsëriten. Megjithatë, unë prapë duhet ta them që ne si polici komunale nuk kemi edhe aq ingerenca sa dikush mund të mendojnë në opinion, por me futjen në fuqi të ligjit mbi policinë komunale që hyn në fuqi prej 1 tetorit, aty ka disa kompetenca që i kalojnë policisë komunale, por përsëri edhe për këtë është temë në vete, sepse ne kemi mungesë të kuadrove profesionist për ta ushtruar, të më thënë, për t'imbuluar të gjitha problematikat e qytetit. Të mire detare, në një mbledhje në realitetin e fundit të trupit koordinuës për që ndjek sezonin turistik u ankuan edhe vërtet që kërkojnë më shumë bashkëpunim. Atje thanë në deltën e Lumit Buna ka edhe koloni të ngritura në mënyrë ilegale, sidomos me tenda. Janë kompetencë të uaj ato, apo janë të kompetencë të mirave detare? Sa i përket mirave detare, këtu është një anomali që tashme i gjithë opinioni i gjerë është në DNI, sepse brezi i të mirave detare përshin një sipërfaqe maramense në krahasim me atë se çka mund t'i referohemi ligjit normalisht. Ku kemi një vijë frontale deri në 2 km, 1700 m deri në 2 km që përshin nga bregu i detit, edhe normalisht që për mirëmbajtjen edhe menaxhimin e gjithë asaj zone është përgjegjëse ndërmarrja publike të mirave detare. Pra, ne praktikisht nuk kemi kurfar ingerencash që të ndërhyjmë për të eliminuar të parregullsit, me përjashtim që ne bëjmë monitorimin normalisht edhe në atë zonë dhe në çdo cep të territorit të Ulqinit. Nëse ne konstatojmë, atëherë normalisht që ju drejtohemi tyre strukturave kompetente. Ka pas, dhe më thënë, por edhe fakte që në mënyrë të organizuar janë vendosur ato stendat në zona ku nuk kanë pasur leje, dhe disa plazhe të cilat janë shfrytzuar pa leje, por me ndërhyrjen e inspekcionit në nivel republikan, por kemi edhe një informacion që i kanë eliminuar ato, por çka mbetet pas asaj? Mbetet një, nëse mund të them, pak e zbutur, por vërtet mbetet një kaos në aspektin e papastërtisë, sepse ata të cilët i kanë shfrytzuar ato nuk zgjedhin mjete dhe sajojnë deponi, mini deponi të ndryshme, ku pastaj këtu edhe ndërmarrja publike për veprimtari komunale është në pamundësi që në kohë të arriti pastroj ato deponit të cilat janë shkaktuar me javë apo edhe me muaj. Megjithatë, unë përsëri mund të konstatoj se me një koordinim të punëve të gjitha strukturave është arritur që në kohë të veprohet dhe normalisht nuk ka asgjë ideale. Ne duhet të jemi edhe autokritik që çdo shërbim i ka edhe ato mangësit, qofshin ato objektive apo subjektive që nuk kanë arritur që ti eliminojnë të gjitha parregullsit, por gjendja unë them që është në një nivel të pëlqyeshëm, por kjo nuk do të thotë se nuk mund të bëjmë më tepër. Pra në qoftë se ne vërtet do të angazhohemi të gjitha strukturat, qoftë në nivel lokal apo republikan, por bara na bie neve si organe, si domethënë si organe në qeverisjen lokale, të gjitha strukturat përgjegjëse, duke përfshirë këtu edhe ndërmarrjet publike, cilët themelues janë është komuna,
normalisht edhe kontributin e vet e ka dhënë dhe duhet ta japë edhe më tepër, domethënë edhe organizata turistike, por pse jo edhe të gjithë qytetarët, se ne jemi ata të cilët kemi një përgjegjësi në rend të parë në mirëmbajtjen e qytetit ton, sepse kjo është pasqyra jon si vendas, edhe me këtë reflektojmë edhe një pasqyrë të mirë edhe karshi mysafirëve, por në përgjithësi mbetet që duhet në mënyrë të organizuar të trajtojmë këto probleme të cilet kemi hasur gjatë këtij viti, që të mësojmë nga gabimet tona dhe vitin e ardhshëm të jemi më të përgatitur. E dini se shpesh bie dëgjohen këto biseda të lira kur qytetarët, por edhe vetë mysafirët shohin ndaj një papastërti, shohin dilerat, ne dëgjojnë ngritjen e zërit të muzikës jashtë kornizave ligjore dhe thonë, po ku është policia komunale, ku janë shërbimet komunale, keni të drejtë jo të largoni nga rrugët dileret edhe të ullet zëri edhe muzika të poshoj në kohën që ashtë e caktuar me regullat qytetit apo në nivelin shtetënor. Unë thash edhe që në fillim me një herë ndoshta mund të krijohet një ide që policia komunale është fajtore. Ne faktikisht bie që të jemi fajtor, edhe atë fajtor kujdesar, por sa kemi përgjegjësi dhe cilat janë kompetencat tona. Sa i përket dilerave, fjala është për këto dilerët që kemi dy kategori dilerëve, duhet ta ndajmë. Pra kemi ato që bëjnë përpjekje që të mbushin shtëpitë e veta, dhe kemi personat të huaj që ndoshta nuk janë fare as nga qyteti jonë, bile nuk janë as nga Malizi, por edhe nga shtetet përreth, si nga Kosova, Macedonia, dhe vinë e bëjnë një aktivitet të palishëm, por duhet të them edhe një gjenë që pikrisht ata persona janë shumë agresiv, pra janë sjellje atyre shumë agresive, ku kemi të bëjnë me keqtrajtimin e mysafirëve, pra ndaj kjo është një dukuri që duhet shërënjosur një herë për gjithmonë, dhe për këtë kompetent është inspekcioni turistik në nivel shtetëror. Pra inspektori turistik është ai i cili duhet ta procesoj dhe ta vazhdoj procedurën deri në fund, sepse ne kemi raste që janë proceduar në disa raste dhe përsëri të njëjtit vazhdojnë të njëjtën veprimtari. Çka do të thotë që diçka këtu nuk funksionon. Dhe ndoshta një pjesë të përgjegjësive në këtë pikë e kemi edhe ne si polici komunale, kemi të bëjmë me uzurpimin ose shfrytëzimin e hapësirave publike, por veprimtaria kryesore e atyre nuk është uzurpimi i hapësirave publike, por është veprimtaria që i ofron mysafirëve një shërbim ndoshta të padëshiruar nga ata dhe që i keq trajtojnë. Kjo është ajo pasqyrë që ne... Po nuk është shembull vetëm ulqini? Jo, sigurisht që nuk është vetëm ulqini. Kemi të dhënë vërtetja zyrtare që kjo dukuri është e pranishme në tërë bregdetin e Malizit. Sigurisht që po, unë po them tash ulqini ndoshta në të gjitha pikat është qyteti më i qetë, më i rregullt nga qytetet tjerë. Normalisht parregullësit i shohim ne. Unë jam çdo ditë në teren, ka shumë vërejtje, unë kam shumë vërejtje, nuk ka nevoj që edhe nga ana tjetër dikush të mi paraqes ato problemet që i kemi ne, unë jam i vedishëm për ata, por vështirësia jonë është në infrastrukturën ligjore që jemi të pafuqishëm për të eliminuar disa dukuri që duhet të potencoj kanë marë hovë kohët e fundit. Këtu duhet të cek edhe një problematik tjetër përveç që këto dilerat, janë edhe taksistet ilegal. Është një dukuri vërtet shumë e shëmtuar dhe unë e shoh veten që në këtë moment jemi të pafuqishëm ne si polici komunale për ta mos them eliminuar, se përsëri nuk ka gjë ideale, por spaku për ta zbutur këtë dukuri, sepse njëjt me një arrogancë të papar edhe taksistet ilegal sillen ndaj mysafirëve tonë, duke i keqtrajtuar, duke i mashtruar edhe duke mos respektuar kurfar norme etike në sjellje, në komunikacion, edhe ndaj kolegëve të tyre të rregullt. Pra kjo është një problematikë që kërkon vërtet një studim të mirëfill, edhe duhet marrë masa në të gjitha nivelet që kjo dukuri.
ndoshta po paraqitem shumë I ashpër, por edhe nëse mendohet që ndryshohet ligji që kjo veprimtari të futet në vepër penale, unë mendoj që mund të jetë ndoshta e vetmja mënyrë se si mund ta çrrënjosim këtë dukuri që po merr prej vitin vet për masa të paparashikueshme. Merrni ju nga qytetarët ankesa të ndryshme, a rrinë ndonjë ankesë në shërbimin tuaj? Ka ankesa siç e thash edhe me sjelljen e dilerëve, taksisteve, pak a shumë jo nga qytetarët dhe mysafirët, por kemi pas raste edhe nga mysafirët. Por është edhe ajo që theksuat edhe ju çështjen e muzikës, aty e kemi shumë neralgjike. Një pikë vërtet duhet ta them është delikate. Është mjaft delikate për shumë arsye. Ne kemi bërë të gjitha matjet e duhura në kohë dhe kemi ardhur në një analizë që vetë zhurma komunale te kalon limitin e paraparë me ligj që është 65 decibel. Pra në zonën ku edhe nuk ka filluar muzika ende, po është më frekuentuar zona e Ranës, po, i te kalon 70 decibel, pra 72, 73 pa muzikë. Dhe unë në përgjithësin time këtë them edhe publikisht, e kam lejuar drej në 75, ka arritur drej në 78, por kur nuk e ka kaluar 80 decibel. Nga vrejtjet që kemi pasur edhe nga qytetaret, nga subjektet tjera, por unë duhet bëjmë një analizë më gjërë, dhe nga vrejtjet që kemi pasur, duke pas informacion, se gjithdo të ejte të takohemi në bud, me të gjithë kolegët tjerë, dhe besoni që në qytetet tjera ai limit i te kalon 80 decibel. Dhe ne për këtë arsye kemi kontaktuar edhe inspektoren për ekologji, e cila është përgjegjëse në nivel republikan sa i përket të dhëzhurmes. Ajo ka qëndruar 4 natë në ulqin dhe normalisht vlerësimi i saj ka qenë që çdo gjë është në normalitet. Pra nuk i edhe pse i te kalon ato limitet ligjore, por është e pamundur që ta mbash në ato limite siç e parashek ligji. Ndonjëherë që eskalon situata në një moment të caktuar, por ne nuk kemi as kapacitetet njerëzore që të vendosim nga një kujdestar në secilin lokal ku ushtrohet, domethënë aktiviteti i muzikës, për ta mbajtur në kontroll ose për ta sankcionuar. Tashmë ne e dimë që teknologjia është shumë e avancuar, edhe ata na përcjellin neve ndoshta edhe me kamera, jo më edhe kështu drejt për drejt, dhe në momentin kur ne jemi afër subjekteve, nuk shohim ndonjë parregullsi të theksuar, por megjithatë ne me kënaqësi pranojmë çdo vërejtje të qytetarëve. Unë shoqëroj rastin t'ju kërkoj falje të gjithë atyre qytetarëve që i shqetësojmë her pas here, normalisht jo me fajin e policisë komunale, por subjekteve të cilët në mënyrë jo edhe fort korrekte mundohen që të përfitojnë ndoshta nga një element i vogël dhe të thithin klientel. Unë e kam thënë dhe përsëris edhe një herë që muzikën e përdorin si karrem më tepër që të ofrojnë klientel, por unë u bëj thirrje edhe atyre subjekte të cilët zhvillojnë aktivitet turistik hotelier që mos të ushtrojnë presion në mysafir. Turisti duhet të jetë i lirë të shkojë aty vërtet ku dëshiron. Kjo është ajo që duhet na veçojë dhe këtë duhet ju servojmë mysafirëve. E jo të përdori metodat ndryshme që unë e shoh si një farë presioni, atëherë i kalojnë ato limitet duke bërë gara këto subjektet njëri me tjetrin, cili është më i zeshëm, e aty atëherë normalisht që do të ketë edhe sankcione ashtu siç edhe ka pasur, sepse ne i kemi sankcionuar të gjitha ato subjektet që të cilët edhe i kanë tej kaluar limitet e lejuara të intensitetit të zërit. Normalisht edhe ata të cilët kanë ushtruar të njëjtin aktivitet jashtë orarit të paraparë me ligj, që është pas orës 1 në gjithë qytetin nuk duhet të ketë muzikë. Kjo nuk ka ndodhur në zonën ngushtë pra të qytetit as në Ranë, por ka ndodhur në pjesën në bregun e lumit Buna, në derdhjet e lumit Buna, ku ka qenë vërtet një pëngesë që kanë shkaktuar në ato objektet hoteliere. Dhe siç e kemi më njëherë si kemi marrë dhe ankesën nga ato subjekte, ne kemi dalë në teren
dhe kemi konstatuar parregullsi të tilla që normalisht janë sankcionuar edhe me masa me urdhër për kundërvajtje që dënimet janë të konsiderueshme. Unë ju falenderoj dhe besoj që qytetarët tanë kanë pasur çfarë të kuptojnë shumë çka se ne të mirë të tyre të veprimtarisë turistike që ushtrojnë edhe shefi policisë komunale të komunës e Ulqinit pranojnë edhe vetë kritikën. Gjithmonë jemi të hapur, gjithmonë jemi të gatshëm dhe vetëm ata cilët na kritikojnë me një alternativë them, me kënaqësi i pranojmë ato kritika, duhet edhe pak ta hedhim theksin tek parkingu, parkingje. Vërtet është një situatë mos them kaotike, por e mbin ngarkuar me automjete, Ulqini, duke ditur që nuk ka hapësira të lira, ku mund të aq sa ka të lira që po shfrytëzohen për parkingje janë të pamjaftueshme, rrugët janë shumë të ngushta, por ne kryesisht theksin kryesor e kemi vendosur në ato pika kritike, ku janë si fyti ngushtë nëse mund të quhet e kështu, si që është prej tek Posejdoni është një në fund të Ploqës, në drejtim të qytetit të vjetër të Kalas, atëherë kemi pas bile kohët e fundit e kemi konstatuar me keqardhje që është shumë problematike pjesa prej të Ish Galebi dhe të Albatrosi që parkohen në të dy krahet, por ne kemi reaguar aty ku është mëse nevojshme. Ku janë këtheset e forta, kemi lejuar ndoshta pak edhe kemi shikuar edhe për mes gishtave që mos t'i sankcionojmë edhe mësafiret me faktin që me arsyetimin se nuk ka vend parkim. Kjo nuk duhet tani neve të na largoj nga përgjegjësia që Ulqini në të ardhmen duhet të fokusohet si ta zgjidh edhe një problem shumë akut që është parkingu. Qoftë me sigurimin e sipërfaqeve edhe nga pronarë që janë privat me ndonjë kompenzim normalisht ose është aktuale që parkingjet duhet të jepen dikujt në menaxhim. Atëherë mund të zgjidhet kjo situatë, është në përgatitje si për vendimi për formimin e agjencisë për parkingje, nuk e di pse kanë ngecur deri këtu, nga të gjitha strukturat është ky problem që paraqitet, trajtohet dhe duhet gjetë sa më parë një zgjidhje. Unë e di edhe nga kaluara që ka mundësi që të ndërtohen edhe parkingje në katë, në etazhe, pse mos t'i jepet dikujt një mundësi të investojnë edhe në këtë drejtim, sepse edhe kjo është një veprimtari profitabile, fitim prurse, duke pas për asyush që ky numër i madhi i automjeteve duhet të ketë edhe ky vend se si mund të trajtohen. Pra gjitha këto janë problematika që kërkojnë vërtet në një afat më të gjatë se këto nuk mund të zgjidhen në afatin e shkurt, por më rëndësi është që ta hedhim hapin e parë që në vitet në vazhdim Ulqini të jetë destinacion ashtu siç është, do të thënë i pranueshëm për shumë mysafir, por duhet të jetë edhe destinacion i cili ofron kushte optimale që kjo veprimtari të marrë një shkallë pak më të lartë të turizmit cilësor.